Importet e mallrave të konsumit po vinë në ulje për shkak të çmimeve të larta, por importet e kafes shënuan rënjen më të fortë në të gjitha grupet. Kafja është një produkt mjaft popullor në vendin tonë dhe është aktiviteti më i përhapur i biznesit në vend. Të dhënat nga Instat për 10 mujorin që referojnë tregtin me jashtë, tregojnë se importet e kafes shënuan një rënje me 23% gjatë muajt janar dhe tetor. Gjatë kësaj periudhe u importuan 6 ton kafe, çaj dhe erza, nga 7.8 ton në të njëjtën periudhë të vitit 2021 me një rënje prej 23%. Peshën kryesore në importet e këtij grupi mbi 95% e ka kafja. Edhe Ministria e Financave raportoi në të dhënat e saj se në 9 mujorin e fundit importet e kafes ishin më të ulta se në vitin 2014. Burime nga tregu pohojnë se rënja e importeve të kafes lidhet me tkurjen e konsumit sidomos në bare dhe restorante. Rënja e konsumit ka disa arsye sepse po ndodh. Para çmimet e larta kanë frenuar shpenzimet për disa shtresa. Baret dhe restorantet përballë kostove më të larta dhe rritjes së çmimit të kafes në bursa, kanë rritur çmimin e një filxhani kafeje në bare. Në zonat më të frekuentuara në kryeqytet, një kafe kushton nga 90 deri në 100 lekë, nga 70 lekë që ishte më parë. Konkurenca e madhe po pengon, pasi logjikisht çmimi një filxhani kafe nuk duhet të jetë më pak se 1 euro në të gjithë vendin, pohojnë administratorët e bareve të kafeve. Kryetari i shoqatës së bareve dhe restoranteve tha se për shkak këtë rënjes së xhiros në kryeqytet shumë struktura shërbimi po jepen me qira, pasi për pronarët është e palevërdishme mbajtja e biznesit. Rënja e konsumit tha ai po nxitet nga kriza ekonomike dhe nga emigrimi i mprehtë njerëzve. Emigrimi jep ndikim të drejtpërdrejtë në konsumin e kafes. Në Tiranë gati gjysma e lokaleve po jepen me qira. Shqiptarët nuk kanë më para të shpenzojnë. Në krahun tjetër, me rritjen e lartë të çmimeve të furnizimit për pronarët, është e vështirë mbajtja hapur e biznesit. Mbyllja e bizneseve do të vazhdojë jo vetëm këtë vit, por edhe për 2023-in.